Bok tu, kush jeton këtu? Kush ka pas jetu? Ta ka një dhomë, unë dhomë që më kam përkrah në moshi për. Pa fikisht, nuk ka darnë. Ajde, me të mira. Ty të majtë rujt zoti, shëndetet të mira. Edhe shpresoj të të shikoj akoma më mirë herën tjetër kur të vdes. Faleminderit. Hajde, shëndetet të mira të kesh. Faleminderit. Do dëgjohemi shpejt, ha? Faleminderit. Miru pafshim. Për ju shtim nga deputetet, të vini më shumë të ulim bes. Këtë drejt. Jam e kënaqur që më jepet rasti sot të ndaj me ju një falënderim të veçantë forcave të armatosura, që gjatë gjithë kësaj periudhe të vështirë për qytetarët shqiptarë për shkak të motit të keq, rreshjeve të dëborës, rreshjeve të shiut, të ftohtit të acartë, kanë mundësuar jo vetëm shpesh herë të ndërhyjnë sa herë që është pare nevojshme nga toka, nga ajri, por edhe të japin ndihmën e tyre familjeve në nevojë, në një zone me varfëri të spikatur, si që është zona ku unë sot jam, që është i bashkia e Klosit. Forcat e armatosura kanë qënë që nga Xhibra, fshati Ket, me ndihma të cilat i kanë transportuar qoftë nga ajri, qoftë në rrugë toksore, kanë qënë prezent në një fshat kret pranë bashkisë Klos, përsa i përket disa orendive shpijake. Jemi bashkarisht me to duke shpërndarë ndihma ushqimore në familjet në nevoj, pra e bëjmë këtë përtej angazhimi ton në emergjenca, e bëjmë këtë përtej detyrimeve tona kushtetuese. Ndaj, dua t'i falenderoj edhe njëherë për gjithë angazhimin e tyre, konstitucional, kushtetus, por dhe njerëzor në ndihmë të familjeve në nevoj. Jam sot për t'i dhënë një dorë forcave të armatosura, krejt për të ndihmuar në këtë proces, i cili sigurisht do të vazhdoj edhe në ditët e vazhdimë, qoftë kjo për shkak të sensibilizimit që ne kemi pasur brenda Ministrisë Mbrojtjes dhe Forcave të Armatosura, qoftë kjo edhe për shkak të motit të ngarkuar dhe të ftohtit që akoma vazhdon të persistojë në territorin tonë. Ju faleminderit gjithëve për bashkëpunimin.